I nderuari kryetar i komunës, zoti Zenun Rezaj, nënkryetar zoti Fadil Gashi, drejtorët e drejtorive, asamblistë të asamblesë komunale në Klinë, i nderuari komandant i policisë, i nderuari ish kryetar kuvendi dhe ish zëvendës kryeministër në Republikën e Kosovës, zoti Ramë Manaj, i nderuari zoti Ismet Krasniqi, mirë se ka në Klinë. Po ashtu kam një obligim veçantë me përshëndet edhe zotin Thaçi, i cili ka nga Amerika, sot me qenë bashkë me ne këtu. Nderuar ju të pranishëm gjithë, nderuar qytetarë Klinës. Shoqata e dalë nga lufta, i nderuari hoxhë, faleminderit për prezencë dhe të gjithë ju që jeni sot prezent këtu, edhe në emën timin, edhe të kuvendit, jo vetëm ju, po shfrytëzoj ose të gjithë qytetarët e Klinës me ju për ditën e shënimit të 10 qershorit. Sot jemi mbledhur në këtë seancë solemne të kuvendit të komunës për të shënuar një nga datat më të rëndësishme në historinë e qytetit tonë, 18 qershorin, ditën e çlirimit të Klinës. Kjo është një ditë kujtese, nderimi dhe reflektimi për sakrificën e brezave të tërë që nuk kursyen asgjë në rrugën drejt lirisë dhe pavarësisë së vendit tonë. Në këtë ditë të shenjtë për qytetarët e Klinës dhe për mbarë Kosovën, përulemi me respekt para veprës së atdhetarëve, heronjve dhe dëshmorëve të kombit, të cilët në periudha të ndryshme mbajtën gjallë idealin e lirisë. Me krenari kujtojmë brezin e luftës së kaçakëve, luftës që vërtet e mbajti gjallë atë frymë, duke filluar nga Sadik Rama, Ymer Berisha, Mujë Përlleshi, Fejzë Boja, Mal Bashota e tjerë, dhe deri te pjesa e gjeneratës më të re që vërtet dhanë kontribut në cilin kushtimin dhe sakrificën e tyre lanë gjurmë të pashlyeshme. Kjo rrugë e gjatë drejt lirisë kulmoi me luftën heroike të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Prandaj sot me respekt kujtojmë komandantin legjendar Adem Jasharin, familjen Jashari, familjen Haradinaj dhe shumë familje të tjera që dhanë dëshmorë dhe heronj për kombin, për lirinë e Kosovës, e po ashtu me pietet përkujtojmë edhe komandantin tonë, komandantin Mujë Krasniqi, bashkë me vëllain Ali Krasniqi, të cilët sakrifikuan dhe dhanë jetën për këtë ditë që ne e gëzojmë sot. Klina dha shumë dëshmorë, Klina dha shumë martirë. Tu e përfshi edhe rastin që e kemi marrë eklatant, domethënë që ka qenë viktimat e Kralanit, por edhe pse ky gjak, ky mundi që është bo, domethënë nuk shkoi huq për shkak se ne arritëm me i shfrytëzu këto liri që sot i gëzojmë, këto ditë që ne dhe gjithë qytetarët e Klinës me krenari i kujtojmë. Të nderuar të pranishëm, liria që gëzojmë sot nuk është fryt i një dite apo i një brezi të vetëm, ajo është rezultat i një sakrifice të gjatë dhe të përbashkët. Është meritë e familjeve atdhetare që strehuan dhe mbështetën luftën luftëtarët në kohën më të vështira. Është meritë e nenave shqiptare që ndanë kafshatën e bukës për çlirimtarë, e mësimdhënësve dhe intelektualëve që ruajtën arsimin dhe gjuhën shqipe në vite të represionit, si dhe mërgatës sonë e cila me kontributin e saj financiar mbajti gjallë arsimin, rezistencën dhe shpresën për liri. Megjithatë, mbi të gjitha, liria jonë është meritë e luftës së drejtë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe dëshmorëve të saj, të cilët dhanë atë që më e shtrenjtën, më e shtrenjta, domethënë jeta e tyre. Krahas kësaj sakrifice, ne shprehim mirënjohjen tonë edhe për vendet mike dhe aleatët tanë, NATO-n dhe shtetet evropiane, të cilët kontribuan në çlirimin e Kosovës dhe në hapjen e një kapitulli të ri për popullin tonë. E gjithë kjo sakrificë shekullore u bë që ne sot të jetojmë të lirë, të ndërtojmë institucione demokratike, të zhvillojmë shtetin tonë të pavarur dhe të krijojmë perspektivë për brezat e ardhshëm. Sot, 27 vjetorin e çlirimit, ndihemi krenarë për rrugën që kemi bërë dhe për të arriturat që kemi shënuar. Komuna e Klinës, por njëkohësisht jemi të vetëdijshëm për përgjegjësitë që kemi para qytetarëve tanë dhe para amanetit të dëshmorëve. Detyra jonë është të punojmë. çdo ditë që Klina dhe Kosova të jenë vende me më shumë zhvillim, drejtësi, mirëqenie dhe mundësi për të jetuar. Duke nderuar të kaluarën tonë të lavdishme, ne duhet të angazhohemi për një të ardhme më të mirë, ashtu që siç është ëndërruar dhe sakrifikuar në jetën e dëshmorëve tanë. Lavdi e përjetshme dëshmorëve të kombit, urime Klinë 18 vjetori Dita e Çlirimit. I nderuar kryesues i Kuvendit, zoti Enver Berisha, nënkryetari i Komunës, zoti Fadil Gashi, përfaqësues të organizatave të dala nga lufta Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, përfaqësues të institucioneve, ish kryetari i Komunës dhe ish zëvendëskryeministri i Republikës së Kosovës, zoti Ramë Manaj, veprimtarë të çështjes kombëtare, zoti Luz Thaçi, Ismet Krasniqi, klerikë fetarë, familje të dëshmorëve, të të pagjeturve të luftës, invalidë e veteranë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, qytetarë të Komunës së Klinës. Sot në 27 vjetorin e çlirimit të Komunës së Klinës, ndihem i nderuar Ndihem i nderuar që si kryetar i komunës t'ju drejtohem në këtë ditë që shënon festën më të bukur të rrugës tonë historike. Me data historike ne reflektojmë për të kaluarën, për sakrificat shekullore të këtij populli që asnjëherë nuk e pranoi robërinë, nënshtrimin, padrejtësinë dhe asimilimin. Në këtë përvjetor si çdo përvjetor e ditë tjetër me krenari kujtojmë dëshmorët e kombit, martirët dhe të gjithë ata që sakrifikuan për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Kujtojmë me dhembje të madhe dhe nderim edhe të pagjeturit, plagë ende e hapur për familjet e tyre, për Klinën dhe mbarë shoqërinë tonë. Njëkohësisht shprehim respektin tonë për invalidët dhe veteranët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, të cilët mbeten shtyllë e lirisë që gëzojmë sot. 27 vjet më parë, më 18 qershor të vitit 1999, në qytetin e çliruar të Klinës hynë ushtarët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Hynë heronjtë tanë, të cilët luftuan e sakrifikuan që ne sot të gëzojmë këtë ditë. Bashkë me ta hynë edhe ushtarët e NATO-s, të cilëve u jemi shumë falënderues. Në shtëpitë e djegura e prona të shkatërruara u kthyen edhe mijëra qytetarë shqiptarë që ishin dëbuar padrejtësisht nga regjimi serb. Liria ka pasur çmim të shtrenjtë. Kjo u arrit pas shumë shekuj sakrifice, pas krimeve, terrorit, dëbimesh të kryer nga regjimi serb. Liria jonë është ndërtuar mbi sakrificën dhe heroizmin e bijve më të mirë të këtij vendi. Emra të pavdekshëm si Adem Jashari, dhe familja Jashari, Mujë Krasniqi, Luan e Shkëlzen Haradinaj, mbi 100 dëshmorëve nga komuna jonë, martirëve të pagjeturve të luftës dhe shumë luftëtarë të tjerë janë gurthemeli mbi të cilët qëndron shteti ynë, Kosova. Liria erdhi pas luftës së drejtë e të pastër të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe ndihmës së shteteve perëndimore dhe ndërhyrjes së NATO-s, e cila i dha fund regjimit shtypës dhe hapi rrugën e lirisë për Kosovën. Ne jemi mirënjohës dhe falënderues vendeve mike për ndihmën që na kanë dhënë gjatë luftës për liri, si dhe mbështetjen për ndërtimin e forcimit të shtetit. Me respekt dhe mirënjohje kujtojmë kontributin e madh të ish-presidentit historik Doktor Ibrahim Rugova për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Sot, teksa ne festojmë 27 vjetorin e çlirimit, ish-krerët e luftës, ish-krerët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe ish-krerët e Republikës së Kosovës që luftuan për liri dhe shpallën pavarësinë e vendit tonë, po përballen me procese gjyqësore të padrejta. Festa jonë pa çlirimtarët është e mangët, prandaj teksa ne presim vendimin përfundimtar të gjykatës, besojmë fuqishëm në luftën e drejtë e të pastër të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Dhe shpresojmë që përvjetorin tjetër ta festojmë bashkë me ta dhe në liri. 18 qershori nuk është vetëm një datë përkujtimi, por edhe një ditë reflektimi për të kaluarën, të tashmen dhe të ardhmen. Brezat e rinj kanë fatin të jetojnë në liri dhe të ndërtojnë jetën e të ardhmen e tyre, duke u edukuar e zhvilluar në potencialin e tyre në shërbim të familjes, komunës dhe shtetit. Detyra jonë është që këtë liri ta ruajmë, ta forcojmë dhe ta shndërrojmë në mirëqenie, zhvillim dhe perspektivë për të gjithë qytetarët. Sot, 27 vjet pas çlirimit, Klina dhe Kosova kanë shënuar zhvillim të rëndësishëm në fusha të shumta, megjithatë rruga jonë vazhdon, prandaj me përkushtim, transparencë dhe punë të ndershme duhet të vazhdojmë të ndërtojmë komunën dhe vendin tonë. çdo ditë më të fortë dhe më të zhvilluar. Urime 18 qershori dita e çlirimit të Klinës, lavdi e përjetshme dëshmorëve të kombit, nderim i përhershëm për martirët, të pagjeturit dhe gjithë luftëtarët e lirisë. Faleminderit shumë. Të nderuar të pranishëm në këtë seancë solemne, të nderuar familje të dëshmorëve, i nderuar kryetar i komunës zoti Zenun Elezaj, përfaqësues të institucioneve, veteranë, invalidë të luftës të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, familje të martirëve dhe të pagjeturve, media dhe qytetarë të nderuar. Sot në këtë ditë të veçantë dhe të shenjtë për të gjithë ne, kemi nderin të jemi bashkë për të shënuar 18 qershorin, ditën e çlirimit të komunës tonë dhe ditën e dëshmorëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Në emër të tri organizatave të dala nga lufta UÇK-së Dega në Klinë, ju uroj këtë ditë të madhe të lirisë dhe të krenarisë sonë kombëtare. Sot, 27 vite më parë, Klina e gjithë Kosova u çlirua nga një pushtim i gjatë dhe i dhimbshëm. Kjo ditë është dëshmi e sakrificës, qëndresës dhe përkushtimit të mijëra bijve dhe bijave të këtij vendi që luftuan për lirinë tonë. Në këtë ditë përulemi me respekt të thellë para kujtimit të dëshmorëve tanë, kujtojmë dhe nderojmë të gjithë ata breza që dhanë jetën për liri, për popullin tonë. Me krenari kujtojmë luftën e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, kryekomandantin Adem Jashari dhe familjen e tij, Mujë Krasniqin e të gjithë dëshmorët e kombit, martirët dhe të pagjeturit e luftës. Falë sakrificës së tyre, ne jetojmë të lirë. Amaneti i tyre është detyra jonë. Ta ruajmë lirinë, ta mbrojmë kujtesën dhe ta nderojmë gjithmonë sakrificën e tyre. Një respekt dhe mirënjohje e veçantë u takon familjeve të dëshmorëve, të cilët me dhimbje dhe krenari bartin kujtimin e heronjve të tyre. Ata meritojnë përherë respekt dhe dinjitet që i takon një familje heroi të atdheut. Sot nderojmë dhe respektojmë të gjithë luftëtarët, veteranët, invalidët e luftës, të gjithë ata që u rreshtuan përballë së keqes, për të sjellur dritë, dritën e lirisë, ku disa ranë dëshmorë që të dëshmojnë se sa e vlefshme është liria, e disa janë të gjallë, që të dëshmojnë se sa e rëndë ishte kjo rrugë deri te liria. Respekt për çdo luftëtar. Liria nuk na fali askush, ajo u fitua me luftë, sakrificë e gjak të bijve dhe bijave më të mirë të atdheut, nga Ushtria Çlirimtare e Kosovës. Me mirënjohje të thellë kujtojmë edhe aleatët tanë NATO-n, në veçanti Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për mbështetjen dhe ndihmën e tyre në ditët më të vështira të Kosovës. Liria nuk ka kuptim liri pa çlirimtarët tanë në liri. Të nderuar të pranishëm, lavdia e dëshmorëve nuk shuhet kurrë, ajo jeton në kujtesën tonë, në zemrat tona dhe në brezat që do të vijnë. Urime festa e madhe e qershorit, lavdi e përjetshme dëshmorëve të kombit, nderim i përjetshëm çlirimtarët tanë. Respekt dhe mirënjohje për familjet e dëshmorëve, veteranët, invalidët e luftës, martirët dhe të pagjeturit tonë. Urime dita e çlirimit Klinë, 18 qershor. Mirënjohje zotit Ramonaj për kontributin e veçantë atdhetar dhe politik si dhe sakrificën familjare për lirinë, pavarësinë dhe shëndërtimin e Kosovës. Përshëndetje të gjithëve. Shumë i respektuar kryetari i komunës së Klinës, zoti Zenun Elezaj, nënkryetar, kryesues, drejtor, asamblist, përfaqësues të organizatave në Klinë, të gjithë ju të pranishëm. Fillimisht do t'ju uroj ditën e sotme, festën më të madhe që mund të ketë një vend, sepse festë më të madhe se sa liria prej një periudhe të gjatë të dominimit të dhunës, mendoj se nuk ka. Gjithë këto fjalë që u thanë parafolësit. Vërtet meritojnë të mbahen e të jenë në vëmendjen tonë për gjithmonë, sepse liria nuk ka qenë e lirë, është pagu mjaft shtrenjtë, me numër të madh viktimave, me gjak, por edhe me kontributin e jashtëzakonshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe të forcave të NATO-s të udhëhequra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Urime juve, përmes jush gjithë qytetarëve, për mu festën më të madhe që mund ta ketë Klina, ditën e lirisë të komunës, natyrisht edhe gjithë Kosovës. Unë du të falenderoj shumë kryetarin e komunës për mirënjohjen që më jep, e cila thanë të drejtën sot jo vetëm që më shton emocionet, po më bën një nder të jashtëzakonshëm, më së paku për dy segmente që i shpreh vetë kjo mirënjohje. E para për kontributin që është vlerësu, jam përpjekë të kem dhënë, dhe natyrisht edhe për sakrificën dhe sakrificën e ka bërë gjithë populli i Kosovës, edhe i Klinës, kështu që ky segmenti i sakrificës dhe i kontributit për mua mbetet i jashtëzakonshëm dhe jashtëzakonisht nderues, por ka edhe segmentin tjetër të jetëgjatësisë. Një mirënjohje e këtillë është e pavdekshme. Edhe për mu më bën nder, më bën respekt, e la anash pak modestinë, them drejtën më bën edhe krenar, ndonëse unë kam pas edhe do mirënjohje ma herët, po kjo që marr sot prej kryetarit të komunës, komunës time, më besoni se më bën të veçantë me e përjetu edhe me entuziazëm edhe me respekt të gjithmonshëm për komunën, për kryetarin, për gjithë qytetarët, kështu që unë dëshiroj të paralel me falënderimin të uroj që Klina të vazhdoj të zhvillohet kështu siç është zhvilluar dhe siç do të zhvillohet dhe të respektoj natyrisht gjithë ata që kanë merita për lirinë e sotme e pa të cilën nuk mund të kishim as këtë të sotme dhe nuk mund të kishim as të nesërmen. Harrova të përshëndes në mënyrë të veçantë zotin Luz Thaçi dhe Ismet Krasniqi që sot më shoqërojnë mua dhe u jam shumë mirënjohës. Kryetar, faleminderit shumë, urime gjithë qytetarëve për festën e madhe. Të nderuar të pranishëm, me kaq po përmbyllim seancën solemne. Të gjitha e duke u. Hajde, të hajde. Jo, jo, me dy. Hajde. Jo, jo, Kthejmë rrobat, ja. Në nderim të dëshmorëve të kombit, ju ftoj për një minutë heshtje. Lavdi! Lavdi! Në nderim të martirëve, ju ftoj për një minutë heshtje. Lavdi! Lavdi! Ne, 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 ne. Në nderim të ish kryetarit të komunës, ju ftoj për një minutë heshtje. Lavdi! Lavdi! Në nderim të heroit të kombit, Arben Haliti, ju ftoj për një minutë heshtje. Lavdi! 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 Lavdi!